Ne problemin e kemi me Ediramën, nuk e kemi me gjykatën. Gjykata, në përputhje me ligjin shqiptar, na ka regjistruar. Që të bësh ankimim në apel, duhet t'jesh pal. Ali Beja që ka bërë ankimim, nuk është pal në procesin gjyqësor. Sepse ne kërkuam regjistrim. Kërkesa ju pranua në apel me ndërhyrjen e politikës dhe ndërhyrjen e ambasadores amerikane. Dhe po manipulohet prej një viti gati. Pra ka ndërhyrë ambasadore amerikane, thonë. Po e ka thënë ajo. E ka thënë vetë. Unë asaj i referohem. Po se pas keni me Ramën, atëherë keni me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, e kemi me Edi Ramën. Ajo ka ndërhyrë në çështje të brendshme, të cilat nuk janë në statusin e saj si diplomate.